Qyteti i Radhës, që kena vendos me vizitu, është Preshevë, me nxe kalum kufinin, në bënëm problem me autorizim diçka të kerret, u dasht me lon kerren që e patëm, me thirr dikën tjetër me dol me na morte kufini, kufinin me kalu kom, si do të qofë, komja e parë me cilën u servova, është kjo deponi e mbeturinav, kogja e shumëtu me qytetit, s'po besej që është mënyra duhur, qyshone do na mu njoftu me Preshevën. Qka po duhune me i pyt, është, mase po duhune me bo asociacionin e komunave me shumit serbe, Kosovë, a e kanë menu, edhe shqiptarët e Luginës nëjherë me bo asociacionin e komunave me shumit shqiptare në Serbi. Hajde? Zotni, a në përgjithë është një pytje për kamerë, a kështë britu? A e keni menu nëjherë si ide qka menon te për me u bo asociacioni i komunave me shumit shqiptare në Serbi? Qysh po bohet i Serbis në Kosovë, që amenon për këtë ide? Po, kështë une nuk jam për pjatë tënve, se njof politikën, zotri, jam Zvicër, agje. A po a këto ko kemë pushime, a? Vesh në pushime, a? A ma mirë këto atje? Po, kështë këtu është shumë ma mirë. Nevoja në ka qëmë. A po, a? Se pa valdoj se kur s'ki shashku, po t'ka dzoj drejt. A po, a? Që 40, mbi 40 vjetë, jam. Zbesej që t'ka ra keqë, në fund. Po, s'm ka ra keqë, amo vendi jonë. Por vendindje vllavia. Nuk li shohat. Po, çfarë po mendon ti? Ide e mirë. Ai se kom pro. Pro. Ë? Po. Okej. Okay. Çto kriteret një duhet vlejnë syga gjithsi këtu. Preshevë po përballet me migrem masiv. Ti jash zakon shumë. Unë këto detaje ti lexova para se me ardhë, mirë po tash në praktik po e shoh live, domethën qyteti gati i zbrazën. Hajde i pyetom çfarë thanë njerëz. Çfarë të? Përshëndetje, Ana, përgjigjni një pyetje për kamerë, a kështë i britu? Qa menoni, s'po dhenë, ja? Po qka menon për idejnë e formimit të asociacionit komunave me shumit shqiptare? Për shambull, qysh po bëhet i Serbis në Kosovë me u botash e shqiptarve në Serbi? Ku të ishte e mirë të kemi reciprocitet në të gjitha pikat. Po. Normal që edhe Lugina Preshevë zvonë për këtune problemeve. Preshevë ka shpallë pavarësin viteve të hershme. Vëndoj referendumin, i cili të thash pavarësin shumë gavim, po e ka shpallë referendumin për një bashkangjit Kosovës, mirë po nëse nuk realizohen ato, atëre reciprociteti kështë me qenë i mirë se ardhë, dhe për Preshevë dhe për Luginën, si do të ishte reciprociteti për sëtë dhe shqiptarët e Luginës, do të ishte i mirë se ardhë. A është diçka që ju e mendoni vazhdimisht në të ardhmen me ndodhë? Apo është diçka që në ashta e mendoni që s'është shumë e mundër? A je mirë? Shko galen? Realizimi është shumë i vështirë, arsye se nuk jemi në raportet barabarta me sërbët e Kosovës, duku njës për parimi se sërbët e kanë një status jashtëzakonisht dvolitshëm në kushtetutën e Kosovës. Kurse ne këtu jemi vetëm se pakis kontarë, ndërsa sërbët i kanë të gjitha drejtët e barabarta me shqiptarë. Po e sigurisht se kishte me qenë shumë mirë, po ajo është gati se e thuaj se pa realizueshme. E pa mundër, a nuk e keni kështo si ide e cila është e arreqme? E arreqme është shumë vështirë. Pse? Pse dihet pushteti sërb, dihet se nuk lëshon pengë kësë përsenë. Pytje e ronde. E ronde politike pak sa ta si ju poshtë politik. Jo të rritë jeni të u përbol me migrim masiv që shë poshtë. Po na jena në migrim pak, na shku. Ti a jeton këto personalisht? Jo, si jetoj mas një oni. Jo, a? Pëse si jetoni këto? Se kina shku për ma mirë në Gjermani. Këtu s'ko kushtë e s'ko? Jo, s'ka kushtë. I kishit pagat ma tolta për Sheva në Serbi, do me thonë. Komuna me pagat ma tolta. Qka mën me punu këto njëri, për shambu? Po s'kja shqaponas, so s'kja sigurem as kur gjejsh. A jo, a? Kur gjo nuk i të sigurta. Sigurit se edhe ne të shiruem atë që kërkojnë sërbet në verit Kosovës, pse të ne mësë bëmë të njëjtë a gjonë? Pikrish. Pikrish. So është arritshme kjo? So menën që është arritshme në të ardhmen? Kja mundet që të arritshme mendimin e vendimin e ndërkombëtarëve. Ndërkombëtarëve dhe shtjetëve tona shqiptare që i kemi dy shtjetë. Shpallura tash për tash e dyta është Kosova që është shpallë shtetë dhe
mendimin e tyre, edhe me kam gulljen e tyre, se ka qare vuqiti pa edhe atë ide, apo normal. Nëse donë për vete, atër mundet okay. Edhe me donë për tjertë.